Lidhja mes Fifit dhe Adisit ka bërë bujt të madhe në media. Kjo pasi ky i fundit ka qenë ish bashortja Drola Dushit me të cilin ka edhe një djalë. Së fundmi ata kanë befasuar publikun pasi janë parë bashkë në një vjetorin e themelimit të markës së bukurisë nga Gjensila Myrtezaj. Fifi dhe Adisi ka pozuar me Besin dhe Gjensilën, ndërkohë që pak më tutje ka qenë edhe Adrola e cila gjithashtu nuk i ka kursyer fotot me Gjensilën. Nuk dihet nëse ata kanë komunikuar me njëri tjetrin.